Ilir Meta ka lëshuar mesazhe të shumë të goditse në adresë të Sali Berishës dhe Partisë Demokratike. Meta mblodhi Komitetin Drejtues Kombëtar të Partisë së Lirisë ku e bëri të qartë se nuk pajtohet me mënyrën se si po vepron opozita. Ai po tenton të provojë partinë e tij duke shfrytzuar izolimin e Berishës dhe krizën në PD. Por Meta e ka bërë të qartë se nuk pranon që kryeministër të jetë Berisha nëse opozita fiton zgjedhjet. Ai ka lënë të nuk kuptohet se ai është non grata dhe jo i gjithë pranuar nga të gjithë. Partia e Lirisë është e gatshme të kontribuojë në konsolidimin e gjithë forcave opozitare në një organizim konsensual dhe solid. Për të përgatitur dhe paraqitur përpara shqiptarëve ofertën politike që do t'u kthejë atyre suverenitetin e zgjedhjes, do t'u kthejë qeverisjen e përkujdesur e llogaridhënëse, të kthejë larguarit dhe të shpejtojë integrimin e Europë, duke fituar zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Partia e Lirisë është e vendosur që në funksion të këtij qëllimi të mirëpres çdo kontribut nga brenda dhe jashtë politikës që do t'i shërbejë një konsensusi, pjesëmarrje e përfaqësimit sa më të gjerë forcave opozitare. Duke filluar që nga votuesi i thjesht dhe deri në nivelin më të lartë të drejtimit të opozitës, nëpërmjet zgjedhjes si një kandidati për kryeminister, që do të gëzonte një mbështetje sa më të gjerë politike dhe shoqërore, tha Meta. Dhe mesazhi thumbues u dha në fund. Politika ekziston jo për të shërbyer liderëve apo interesave të tyre, por si shërbim për qytetarët, si mundësi për t'i bërë ata më të mirëqen, për ta bërë vendin të qëndrojë me dinjitet krafshinjve, partnerëve dhe aleatëve. Meta u kujdes të tregoj se një kandidat për kryeministër duhet ketë mbështetje ndërkombëtare, gjë që Berisha nuk e ka. Pra duket sikur Meta po rreshtohet krah disa deputetëve brenda PD-s që nuk e duan Berishën dhe po jep sinjale se në vitin 2025 do të kemi një luftë ashpër brenda opozitës. Nëse gjykata nuk flet dhe vula i mbetet Bashës, Berisha do të jetë në dorë të Metës dhe sinjalet e konfliktit janë dhënë. Me pak fjalë, Meta duket se po hyn në garë për lider të opozitës dhe shpreson që të katapultohet nesër kryeministër.